Po e është ma mirë mësë më martu heq. Se sëtë martuat, sëtë një javë dohën. Ato e kërëzime këtë katë. Pse, që kjo demokracia. Shqiptarkat, na, nuk e më nuk e në shqiptarkat. Po shqiptarka nuk e një demokracien. Se si ti dhënë shdërita shumë, ajo këshirë më bërë shepë. Ja, dë shefas mund më konë me një shpi, një është. Ajo ka që më konë shepë, burri ka që më konë shepë. Jo, valoj, ma shumë burri du të më konë. Se unë e këmë ponë përëndim. Shefi jam më konën inxinjeri mëshinërisë. Grunë e ka posë juriste. Ketë bilancën e ka posë a e ndurë. Nimi punëtori këna posë. Ajë thë kë unë e këmë burë grëndeme veç që di me gatu, Gjermoni. Edhe kërshë ka posë emrin e du, e këmë dirë së kërë prindin temë. Unë e thë kemë bësë këto. Jo, jo gruja, ajo veç ka shuit. A ketë bilancën ndurë e ka posë e gru. Të unë e valojë mu ma mërmeni që unë e shes gjatë këto. Gruja nuk shes gjatë, unë e shes. Dikujt të çuditshme e dikujt më mirë. Megjithatë, pavarësisht mendimeve mirë ose keq, një gjë është e dishme se martesat në ditët e sotshme kanë ndryshuar. Kështu të çuditshme po i duket edhe Jakup Hajrullahut nga Zhegra, i cili thotë se çiftet po organizojnë dasma të mëdha dhe brenda një kohë të shkurtër po njoftojnë për ndarje. E sipas tij, fajtor për këtë dukuri janë femrat. Ai me nostalgji flet edhe për martesën e tij. Teksa kujton se si e motra i kishte gjetur nusen, të cilën e njete edhe ai, por që edhe kishte pëlqim për të. Po ty be unë e mora vërë se një motrë e kesh na unë e të shku me të qelikt, aja të një ty e thonë këtyne, unë është një qike, po kam që për Jakupin a në këne, unë e kërës ishë në martu në erë, po nana kështë qepë shumë. Ves më të martu, se e kryta ushtri, unë e kisha njetë me shku për Amerikë, më shkollua që jo për se tërsenë. Martun. Unë si janë kërë në martesës, a më kushtet ishin shumë dëpta, dhe shumë të leshta. Eq, a më që qështu ishko në kësme. Po unë e kom njoftë këtë nusën teme. E kom njoftë edhe ma herët. A ta përqy ma? Jo, mësë më pas përqy, se kishë në murë, heqë valohoj. Dorsë me të në bojë, gati më të mira se sëtë valohoj. I këtë thirë më safirë, sa këtë posë mundësi, me po dorsëmën. I këtë thirë shembol, 100 mësafer, i këllëshu një shpijës e dy, burrat i në konë veti, gratë në veti. Atëherë të ponë e ka pasë, ati për muzikë. Vuhën i këna pasë në sharkinjat, kongatarë, vuhën, këtë me të ponë. Mu më do këtë atëherë, po edhe shte është mirë, po në minë e farë mënyre për shqiptarë, nëse këna pasë darës me të më konë bashkë. Ati, gra e burra, minë e venë. Shqiptarët e kemë në gjakin në veti, kur ti është këtë bërnem, qëra mua bete bonë, a më të shto? A më është mirë, për ato kanë qëtër mua bete, gratë burat qëra mua bete, të shqiptarët u lopi. Na nuk e kemë tradit me modarësmen, gratë burat më në vend. Gratë e kanë knatësien në veti, knojnë, kluinë, burat në veti, a më të shto? Unë e këtu këmë po darësme në për restoranta, po i ka pi ju vloh 4 biraj, nuk e dema. Do venë është i ajë që e këshirë që shështëreni, që s'ka kur fare kësisi, më është mirë. A më do venë edhe keqë, jo po dalin me lujtë, jo erëzove, jo sërëzove, jo e shkeli fistanin, jo se shkeli, aty të një ka probleme vinë, a më të shdo? Jakupi thotë se në rinin e ti kushtet për jetë ishin të vështira, dhe vetë një mënyrë për të mbjetuar kishte qenë buqësia dhe blektoria. A i thotë se familja merëshin më shumë me këto dy kultura, ndërsa ai ishte i prirë për të shkolluar, mirë po, shkaku i kushtev shkollimin nuk ishte pasur mundësi ta përfundonte. Këtë një vogël, o për Zhegrës, në atë kohë, mas shumë të jena mërëna me bujtësi, me blektëri, me bujtësi, nëse në zonë sa këna shku në pëdis, klasën e parë, 7 km këna pasë largë, bile lumin s'këna pasë asë urë, 8 vjeqarën e këmë krytoni në Zhegër, vlaj, babaj, në mirë, me tokë, me bujqësi, unë i më konë barakë në shkollë. Këna jetuën, vlaznia bashkë, motat më të martume,
një kohë që ashtu, të një 69-ën, jena shpërngur pi Goden me kënë aronë Zhikër. Kishe pak ma mirë. Në krasi me Goden, Zhikra, pak ma dishka u konë. Po edhe këto, si pshatë. Këto të një tukë, edhe këto këna pos tukë. Godeni ka po, Godeni ketë me bujësi ju mirë. I ka pos, se dy Godena egzistuin. Godeni vogël që kë, edhe Godeni malë të subla. Ata në konë tre vlozën. Dyja që e një këto, dy Godena. E këj ka pos të tërin 30 shpi, ma shumë s'ka pos. I në 30 shpi. Për 30 shpi ka pos tukë, bëllë, gjonë, bëllë, veç dhanë e ljopësha ka pos, mene nuk ta merë. Veç dreth i ka fitur në vjetë ma shumë se 100.000 kg. Veç a i katon. Shti kam jetu ka qashtu, se përnën kërkush. Unë e të mesëmën e këmë kryje ekonomijën vitin e tretë këtu. Të një më kanë qu ushtarë me dhunë, më kanë qu ushtarë. Thera na i këna posë arsimtarët ma shumë pi preshivës. I këna posë pi lakë katonë se i vetëm i katonë i ju e ne e ka posë një mësës, Ademin, Kusherinin. A i ka pas dollë mësus në atë ku, se mësusa ka pas shumë pak ven i unë. Të një anisen me dollë mësusa, masa nej, por në atë ku ka pas shumë pak mësusa. Shumë i këna pas të rrethit. Amo këna mësu, u konë mësimi nivel, edhe nuk kanë mungu mësimi. Të një shkolla Zhegrës, në krahasim e shkolla tjera, kjo s'ka pas mungjes kur për arsimtarë. Ate shërdhan të që, arshin larkë për preshivës, kanë mungu mësit më dhënëse. E pasi përfundoj u shtrin dhe u martua, Jakupi kishtë vendosur të shkonte në Gjermani, ndërsa si qëllim, kishtë shkollimi në një shtet tjetër. Mirë po, tregon se kishtë vendosur të qëndronte në Gjermani, ku përfundoj shkollimin dhe filloj të punante. Jo, ola, unë e kom pasi dhimin veç më shkollu, jo me punu. A më na këna shku për me punu. Bile këna shku si për muratuar. Se në Gjermani pa e pas një kvalifikim së marke, edhe të ka këshyrë këto, a je i shnosh, dy dhomë mësë mi pas, dhe kemi në rriqë. A që ke pas venin i sigur të punës, të banesës, i sigur umë, konë super, jo së kërësët që shkojnë me ly punës në gjonë, heqë e asë sigur e mësë kërës gjonë. Jo, unë e kom shkuën për me nejtë një kohë e me shku për Shqipëri, i Shqipëris për Amerikë me shku, që ashtu e kom pas qëllimin. A mo që unë ollë atë. Të një aty e këmë kryje 2 vjetë gjumë, pëndejësin. Të një këmë dalë në shkollën e mëshënërisë. Se këmë kryje të një ato këna posë punë në përket Evropën. Ka marru kësi elektrona me gasë dhe me ujë, trymës, firma jonë. A i ka përnu shumë punë, po unë e qatë punë e këmë posë. Pështirë heqë. Këmë orë sa herë këmë deshë, këmë orë në shpe. Këmë nejtë me ka 2 mujë. Shumë herë këmë nejtë 3 mujë, firma më ka mërë, pa kush farë problemi, tjerë këmë dollë në penzionë. Këmë nejtë 46 vjetë këmë punu, puni këmë 46 vjetë. Asë të unë, asë dhile, kur të ibinë për që nejtë, që me thonë, a di po përshëj, a më edhe punën e këmë posë për qëllë. E ki doshtë? A, e këmë doshtë, edhe së të du, që të punu keshë, po valoj një tri dhume që alosi këmë bitisë në që Jakupi thotë se një gjë që e vuan shumë fshati Zhegër, por edhe gjithë Kosova, është largimi të rinjve në mërgim. Si pasi, një gjë e tjilë nuk është e mirë për vendin, por thotë se edhe rinja nuk kanë faj, pasi mundësit e punësimit në Kosovë janë shumë të vogla. Mirë po a i thotë se edhe në gërbet jeta nuk është e lejtë, dhe se të rinjtë po mashtrohen duke menduar se me dalin në mërgim, do të regulohen edhe kushtet financiare. Rinja që kënena janë ofrë 200 shpive, ketë në resta, ketë mshiljan. Ketë kanë dollë. Në Zvicër, në Austri, në Gjermani, a më tashti, edhe s'ka dhe në zonësa mo. Që kërë shkolla Zhegrës i ka posë, ofrë 2.000 zonësa. Shti i në mërënë se sa në zonësa në konë. Ketë në diaspor, të një thëmi heqë, që këj fshati jonë, që këj mohëlla jonë, në zonësa e në konë ka 4-50 që shkojnë shkollë. Sëtë 2-3 janë më shumë. Ja, valoj, mirë, për i dikush dele dhe pizurit be, kush e ka me po. E ka kry një fakultet, punë s'ka, ka magistru, punë s'ka, a jo do të me vjedhë, jo do të me i, ka më qështo. Këto nuk shyret kush de,
Veç a, a ka një fësi, hinë që të. E lebe punë në këto dhe ka shku, a i kujtën që si që kanë a që, por e veç sa të mishë me murë. A i që shkone e shese sa është kalaja që. Nuk është letë, no? Po nuk është mërë e letë heqë. A i Gjermoni, unë për Gjermoni fulli, se që të këmë jetu. A i ka qef ti edhe mjekësin me pas të kryme, edhe mashinerien, edhe mja punë bujqësien, shka të duhet, se të ka punëtuar. Jo me thonë që të nuk e punëj, ketë mja ditë punë, që atërtë monë. Dy ditë nuk i shkon që shduhet, ta që një letër, thot me në mirë edhe qëtë për punës. Si të qëtë së mërë monë, a që e lëshon të vetë edhe këtë gjithë ma mirë, thot kujtovë, këshlypë, halakatë, këtheva petë të marë. A, ti si të alonshë, a i si qëtë së mërë monë, edhe une e përqeqë që ta. Fajt i ka këtu, sef të peshki prishet në kry. Në kry është nuk në regëllë. Se ata nuk jënë që së morin rruga të kryesijës. Mas po këti kanë ka dy mera. E me dy mera rënën bëj, kërën e kotë shtetit, aeroplanin e kotë shtetit, së pagunë kërë konë, për popull, ati si janin, a shkanë të në punë, a shkanë. Venët punës nuk kanë qelë, qëto fabrika i kanë shqit, a i pasore ka me ikë njeri për këtumit, se për qefës si kërkosh. Bojnë e një mjera rrugën, së shkanë kërkosh, kërkosh si ikë. Jakupi bëri apel të rinjë që të mos dorëzohon dhe të paktën të tentojnë të realizojnë ëndrën e tyre në Kosovë. Pasi me durim, punë dhe përkushtim, qëllimet mund të realizohen edhe këto.